Mirëdita të nderuar, jeni me lajmet në Klan Maqedoni. Futja e bullgarëve në kushtetu do të jetë tema kryesore e takimit të liderëve Kovacevski-Mickovski. Ndryshimet kushtetuese janë të domosdoshme për të vazhduar integrimi evropian i vendit. E shumica ende nuk i ka votat të mjaftueshme prej 2/3 për të ndryshuar kushtetutën pasi VMRO Dopomeneku ndërshton ndryshimet kushtetuese. Propozimi iniciativa për ndryshimet kushtetuese pritet që do dorëzohet në kuvent ka mesi i këtij muaji, pas çka dhe zyrtarisht do të filloj rjedhja e afateve ligjore për miratimin e këtyre ndryshimeve. Por edhe pse shumica qeveritare ka filluar procedurat për ndryshimet kushtetuese, ata ende nuk kanë siguruar numrat e nevojshëm për kalimin e tyre. VMRO Dopomene vazhdon të kundërshtoj këto ndryshime. E pikërisht për këtë, kryeministri Dimitar Kovacevski ka thirrë në takim të mërkurën liderin opozitar Kristian Mickovski. Si pas analistit politik Ibrahim Emeti, qasja opozitës Macedonase e cila nga njëra anë dëshiron takim dhe nga anë tjetër kundërshton ndryshimet kushtetuese, është jo serioze dhe kjo si pas ti, flet se nuk ka qëllim gjetjen e një kompromisi. Ky refuzim dhe fakti që deputetët e VMRO-s i deponuan në shkrimet e tyre se nuk votojnë në favor të ndryshimit të kushtetutës, mendoj se situatën e bën mjaft të komplikuar dhe prandaj edhe nuk shoh se ka ndonjë hapësirë të madhe për ndonjë kompromis pozitiv. Në tavolinën e bisedimeve me kërkesë të Mickovskit nuk do të jenë liderët politik shqiptar. Mehmeti vlerëson se kjo nuk është mirë, megjithatë e kupton si marrëveshje mes partnerëve të pushtetit që në atakim të përfaqësohen nga Kovacevski. Kjo është temë shumë serioze dhe mendoj se është domosdoshme që edhe shqiptarët marrin pjesë, aq më tepër që mendoj se tani ishte momenti mirë të shfrytëzohet rasti që të bisedohet edhe për heqjen e 20% ku me të cilin definohen, domethënë shqiptarët dhe gjuha shqipe. Po këto përgjigje duhet t'japin partitë sepse ato i dinë më së miri sepse dhe si. E nga ana tjetër edhe lideri i Lëvizjes Besa Bilal Kasami mbrëm në Klan Debat tha se për to ky takim është i pranueshëm duke përmendur faktin se edhe liderët shqiptarë në të kaluarën kanë realizuar takimeve të formatit të tillë. Përderisa ai takim bëhet publik dhe sigurisht që ne besojmë që do të flitet për interes të shtetit dhe avancimit dhe të rrugtimit të Maqedonisë së Veriut drejt Bashkimit Evropian, për ne është i pranueshëm. Kjo është hera e dytë që dy liderë maqedonas të takohen për të diskutuar tema me rëndësi për shtetin pa pjesëmarrjen e faktorit politik shqiptar. Ai pari u realizua në mars të vitit 2021, ku Mickovski dhe ish kryeministri Zoran Zaev u morën vesh për mbajtjen e regjistrimit të popullsisë. Kreu i VMRO Dopomenes mbetet në qëndrimin se nuk do t'i pranoj ndryshimet kushtetuese. Mickovski nga një tubim në Veles i bëri thirrje BE-s për një shans korrekt për Maqedoninë. Lideri VMRO Dopomenes Kristian Mickovski nga një tubim partijak në Veles ka konfirmuar pjesëmarrjen në takimin e liderëve që është të caktuar për të mërkurën. Por kreu i opozitës mbetet në qëndrimin se nuk do të pranoj ndryshimet kushtetuese. Kristian Mickovski që do i dam në liderska të sredba. Unë, Kristian Mickovski, do shkoj në takimin e liderve dhe në emër të shumicës dërmuese të popullit i cili kërkon mbrojtje, do të them se ndryshime kushtetuese pranim të diktatit bulgar nuk do të ketë. Nuk do të lejoj të shkelen interesat kombëtare. Maqedonia nuk është në shitje. Lideri VMRO Dopomenes kishte edhe një mesazh për bashkësinë ndërkombëtare. Sipas tij, Maqedonia ka bërë shumë sakrifica në rrugën e saj drejt BE-s, kurse byrokratët evropian duhet i vlerësojnë përpjekjet e rrugëtimit evropian që konfirmojnë orientimin strategjik. On megjunaron një faktor, i Evropska të unja e fer. Nga faktorin ndërkombëtar dhe bashkimi evropian, kërkoj një shans korekt për popullin tim dhe Maqedoninin. Shansi korekt është sikur se kanë pasur të gjithë popujt dhe vendet që aderuan në bashkimin evropian dhe për të cilët nuk ishte kërkuar të hiqet vetë për saktimi dhe që ishin inkurajuar dhe mbështetur në rrugën drejt bashkimit evropian. Mickovski është zëtuar se do të bëjt shmos që BDI-ja të shkojnë në opozit, kurse është shprehur i gatshëm për të bërë paktin për unitet kombëtar dhe shtetëror, për të cilën tha se do të jetë shpëtim për Maqedoninë.
Presidentja Vjosa Osmani dhe krerët e opozitës kosovare konfirmuan përfaqësuesit special të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar dhe përfaqësuesit special të BE-s për dialog Miroslav Lajçak gatishmërinë për përsëritjen e zgjedhjeve në veri. Osmani tha se do të veprojë në përputhje me kushtetutën, ndërsa Krasniqi dhe Abdiqiku pranuan se nuk i kanë ende votat për rrëzimin Albin Kurtit. Gjatë takimit me të dërguarit e perëndimit Miroslav Lajçak dhe Gabriel Escobar, presidentja kosovare Vjosa Osmani ka deklaruar se zgjedhjet e reja në komunat dhe veri të vendit mund të organizohen në përputhje me kornizën aktuale kushtetuese e ligjore. Sipas Osmanit, në këto zgjedhje duhet të sigurohet pjesëmarrja demokratike e qytetarëve, të cilët jetojnë në këto katër komuna. Ajo është shprehur se ndëshkimi i grupeve kriminale dhe individëve, të cilët përdorën dhunë ndaj policisë, gazetarëve, pjesëtarëve të KFOR-it të Ulexit dhe qytetarëve, është rruga e vetme për stabilitet të qëndrueshëm dhe afatgjatë në Kosovë. Pas takimit me Osmanin, Miroslav Lajçak dhe Gabriel Escobar u takuan me liderët e partive opozitare. Pas takimit, Krasniqi dhe Abdiqiku kanë thënë se Kosova po futet në një situatë shqetësuese dhe të paqartë në marrëdhënie me ndërkombëtarët, situatë e cila mund të sjellë pasoja për vendin. Gjitha situatës është qeveria Kosovës, përgjithësit janë të qeveria të presidentja. Populli ka zgjedh ta njerës për me qeverisë, për me i zgjidh problemet, jo me shkaktu probleme. Fatkeqësisht në këto dy vite, ne kemi vetëm probleme, krizat shkaktuara nga kryeministri i Republikës Kosovës, mbështetur edhe nga presidentja, është e paarsyeshme që presidentja të vazhdoj të heshtë. Presidentja ka përgjithësi. Ajo mes tjera është dhe komandante supreme e ushtrisë Kosovës dhe përjashtimi ushtrisë Kosovës nga stërvitja me modë ushtaroke në rajon e që udhëhiqet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nuk mund të merret me këtë çështje injoruese. Presidentja duhet të flasë. Krasniqi dhe Abdiqiku pranuan faktin se ende nuk kanë votat për rrëzimin e Albin Kurtit në parlament. Qytetarët e Kosovës të kuptojnë për të populizmit për rrugën që kryeministri Kurti pa futë Kosovës. Më shpresoj që të reflektojë njëjti dhe sërish i bëj thirrje edhe presidentes të jetë më zëshme, më qartë në këtë moment kritik për Republikën e Kosovës. Gjatë takimit me Lajçak dhe Escobar, ata kanë diskutuar edhe për sërritjen e zgjedhjeve në katër komuna në veri, të banuara me shumicë nga serbët. Të dy të dërguarit e perëndimit, Gabriel Escobar dhe Miroslav Lajçak, do të vijnë takimet në Beograd për të gjetur një zgjidhje për t'i ulur palët rreth rrezës së dialogut dhe për realizimin e tre kushteve për shtensionimin e situatës. Reagimet e shumta janë shënuar pas akt vendimit gjyqësor për rastin e zjarrit në spitalin modular të Tetovës. VMRO DPMN thotë se gjyqësori është i politizuar, kurse lista më mirë për Tetovën thotë se viktimat janë vrarë për së dyti. Akt vendimi i djeshëm për zjarrin në spitalin modular të Tetovës, ku jetën e humbën 14 njerës, është dëshmi se gjyqësori është në presion të pushtetit, thonë nga VMRO DPMN-ja. Si pas tyre vendimet meren varësisht se sa të afërt me pushtetin janë personat që janë në procedur gjyqësore. Sekogash, koga vë prashenje se ludi od vlasta osobeno od duj i SDS, gjdo herë kur në pyetje janë njerës të afërt me BDI dhe LSDM-n. Faji është të çdo kohë, por jo tek ata. Nuk mund që 14 njerëz të digjen për së gjallin në objekt të Ministrisë së Shëndetësisë, kurse askush të mos përgjigjet dhe të jep një justifikime se kabloja është fajtore. Dhe gjyqësori BDI LSDM u tha familjarëve të viktimave se nuk ka përgjegjësi kur bëhet fjalë për kuadrat e tyre. 14 të djegurit në spitalin modular në Tetovë nuk do të pushojnë të qetë në botën tjetër. Korrupsioni vrau përsëri, thuhet në reagimin e listës më mirë për Tetovën, duke u zotuar se nuk do të dorëzohen në luftën kundër së keqës dhe zero tolerancë për kulturën e pandëshkueshmërisë. Drejtësia e kalbur dhe e zën pen nga politika i vrau për herë të dytë viktimat të kësaj tragjedie. 14 jetë të humbura, zero ditë burgim, si është e mundur? Retorika për EU, nga politikanë që çdo ditë na vrasin dhe shuajnë shpresën për jetë normale në këtë vend, është absurde. Gjykata themelore në Tetovë ka dënuar me nga një vjet të gjysmën burgim me kusht dy drejtorët e spitalit në Tetovë, lidhur me vdekjen e 14 personave nga një zjarr që kishte rënë në objektin modular më 8 shtator 2021. Trupi gjykues ka liruar ndërkohë mjekun Boban Vuçeski. Viti kaluar shkollor ka nisur më afër 75.000 libra të përkohshëm për nxënësit e klasave të para, të dyta, të katërta dhe të pesta për shkak se më një shtator nuk ishin gati librat e tyre shkollor.
Ministria Arsimit maksimalisht do të angazhohet që viti i ri shkollor më 1 shtator të mos fillojë me materiale përgatitore, ka thënë ministri Jeton Shaqiri. Në vitin shkollor 2022-2023 nuk ishte libra për të gjitha lëndët, kurse shfrytëzoheshin materiale të përkohshme për mësim, për çka shteti harxhoi 640.000 euro, mjetë këto si huamarrje nga banka botërore që duhet të kthehen. Za si të uqebnice, ova prethodna godina beshe godina në predizvido, vo dve fazi. Të gjithë libra shkollor për klasën e parë, të 2, të 4 dhe të 5 janë miratuar dhe kemi filluar procedurën që do të përfundoj shpejt. Nuk mund të parashikoj se si do të jenë procedurat e ardhshme, por nëse gjithë shka përfundon si pas afateve kohore, libra të tërzohen në kohë. Ndërkohë Unioni i Nxënësve të Shkollave të Mesme kërkojnë të drejtën për transport publik pa pagesë për të gjithë nxënësit e shkollave të mesme, duke dorëzuar nismën në gjykatën kushtetuese. Ky union në mars të këtij viti dorëzoi në kuvent propozim ligj për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për arsim të mesëm, duke kërkuar të gjithë nxënësit që janë të regjistruar në shkollat e mesme publike dhe private të kenë mundësi që pa pagesë ta shfrytëzojnë transportin publik. Në mëngjes një shpërthim ka shqetësuar banorët e Butelit të Shkupit me mjet shpërthyesi ishte shkatëruar një bankomat. Nuk ka pasur të lënduar kurse autoritetet thonë se vjedhësit nuk kanë arritur t'i marrin parat. Ende pa u zbardhur drita në ora 3:38, në polici raportohet se 4 persona kanë vendosur mjet shpërthyes në një bankomat në komunën e Butelit. Vjedhësit nuk kanë arritur t'i marrin parat. Por prej shpërthimit, janë dëmtuar 3 automjete. Ekipi Klan Macedoni me të ardhur u ndalua nga policia, e cila pengoi punën e gazetarve, duke kërkuar që të gjitha xhirimet dhe fotografit të fshihen. Ako nishte ima të strika në shtimeno, i bjo të dobro të dhe biznesi. Këtë sjedhja të pahishme të policëve e lajmruam deri te zëdhënësi Ministrisë Punove të Brendshme, i cili tha se do të reagoj me njerë për të mos u penguar në punë. Ministria Punove të Brendshme informoi se nga shpërthimi nuk ka persona të lënduar, por se po merren masa për zbardhjen e rastit. Në ora 3:38 minuta në SPB Shkup, është raportuar se në zonën e Butelit 4 persona të cilët kanë ardhur me vetur, kanë vendosur mjet shpërthyes në një bankomat dhe kanë tentuar të marrin para, por nuk kanë arritur. Nga shpërthimi janë dëmtuar 3 automjete, nuk ka persona të lënduar. Po vjen hetimi nga policia dhe po merren masa për zbardhjen e rastit. Ndryshe ngjarja ka ndodhur në bulevardin Christian Todorovski Karpush, ndërsa disa orë ka qenë bllokuar një rakorsi, e kjo shkaktoi kaos në trafik. Këtu mbaron kjo edicion informativ, mirupafshim.